King, kesh të këqyrat filmin e Pinokjes? Ha? Nuk kesh ma sigur për para që shukon. E pse që shish tash? Se tash për para, kërë rejke, ju rrit ke huna. E tash e këshim bo, sahel për rejke, për ju rrit shim veshte më dhej. A, ti e pas ke po berat bëzholen. Shumë fani, a? Publika ma shumë se ty më dënking, se pisha në komendet. A, ty po, veç kur përdo me hirti që t'ka push me kreja, bë me dit. Ja, ne herë nuk e heka puqin, pashku në Zvicër, e në Lozonën e nuk e heka puqin. E pse në Lozonë? Se ati është berberi jenë personal, aj Obama koj fure, aj gjithë mi hek që në të gjithë kështë nuk e hek. A, po, vëlla, aj hek mirë. Ku bre të pinë gjekë reki? Në gjomërë pësarë shkinë Lozonën e pahijat e selo. Pa dhe. E mirë që ka keron berbert mirë, se të misi i kesh. Kush është i kesh? Kede, a me kush është i kesh? E mirë, King, që ma që e legojnë se në kërë i parë nuk fulli. A dim bre, King, që ju kofen e qkyme të bunore të këni posë, dhe e bike në najot e ujtë, pe ati e gjyqë një rrëllë të ullës. Ka tash këta bazenta, direkt pe i balkonin bazen, ka! Sa hatë për si fyrë s'kini posë, flejsh i me rendë dhe i sabat. Toblën e rrymës pe i neve e kini vjellë. Edhe me tela për këtohet në kusi, ta ndzejke ujtë për me t'lonë në majote. A për këtohet? A për t'kojtohet kur ta pa t'gju rrymë atë të hajdare me ta pa t'gju e nëmën. Goti ta ka mytë. A për t'kojtohet në dhijat e kuqe? Yes, më këtohet. Jo, a? Jo, dhe? Me.